Dezinformimi është shpërndarje e qëllimshme e informacioni të rrem ose të gabueshëm për të mashtruar ose manipuluar nëpërmjet taktikave strategjike dhe mediatike për të arritur qëllime politike, ushtarake ose komerciale. Dezinformatat janë rrezik global, për arsye të aftësisë për përhapje të shpejtë të narrativave të rreme nëpër masa të mëdha. Dezinformimi është veçanërisht i rrezikshëm sepse ka potencial të shkaktojë ndarje dhe tensione, madje edhe trazira dhe dhunë në fusha të tilla si marrëdhëniet ndëretnike dhe ndërfetare, integrimi euroatlantik, migracioni, vaksinimi dhe politikat sociale. Dezinformatat janë kërcënimi madh për demokracinë, pasi mund të ushtrojnë ndikim vendimtar mbi opinionin publik, rezultatet zgjedhore dhe harmoninë sociale.